Dashur miq të radios Ngjallja, në intervistën e ditës së sotme kemi ardhur në qytetin e bukur të Kavajës, jemi pikërisht në ambientet e kishës së Shën Nikollës dhe pikërisht me At Petro Thanasi. Do të isha me interes pra At Petro që në bashkëbisedimin e sotëm të fillonin pikërisht për ato momente të para të çeljeve të dyerve të kishave në qytetin tuaj. Unë jam djalë Berati, lindur në qytetin e Beratit në lagjen Gorisë. Qytet me tradita të vyra ortodokse. Vi nga familje ortodokse dhe me prerardhje klerikësh. Gjyshi im, Papa Sotir Kondi, ka qenë prift në Berat shumë kohë, pas e më vonë kalon Tiranë ku dhe fjeti. Por për të folur për kohët e kaluara, tani janë rreth 30 vjet, po që nuk mund t'i jepja një intervistë thjesht si një histori ose si një ndodhi. Thjesht pa kohë më parë përgatita me shkrim, me pikat të veçanta për të thënë diçka më reale, më aktuale, çka ndodhur të vërtetë. E vlerësojmë këtë pikërisht At Petro dhe do t'ju ndjekim me kënaqësi. Tani, liria e besimit dhe rehapja, unë kështu kam qërësuar pikën e parë. Kryesore, pengesë ishte marrja e qeshteve të kishës Shën Spiridonit, e cila e natëko ishte makazin editorisë monument kulturave të qytetit të Beratit. Marrveshja për të marrë qeshtat e kishës u bëmi diskretarës të këshillit të lagjes Goricë, zonjës Lidiana Zhara, një ortodokse, brilante, e mirë, dhe drejtori të moment kulturës të Beratit, Zotit Shuaib Mane, një intelektual shumë e mirë. A ishte ky moment, një moment i lehtë, do më thënë, a i dhanë qersat kollajt? Po, pas një hezitim, ata ndërdojnë qersat me kënaqësi dhe me gëzim, dhe duke na kërkuar që çfarë probleme do të kishim, do të na ndihmonin. Nismëtarët e parë, për rihapjen e kishës e Shën Spiridonit dhe që përballen me shumë probleme ishin Petraj Thanasi, sot klerik këtu në kishën e Kavajës, Petraj Simsia, sot klerik në diocezën e Beratit, Zoti Mikela Oqo dhe Zoti Vlashimile dhe Gjovanile. Masi filluam pastrimin e të gjithë kishës brenda dhe ambientet jashtë saj, kjo nuk ra në sytë mirë nga autoritetet e komitetit partisë të rethit dhe dekës e punëve të brëndshme të qytetit të Beratit, të cilët në cilësuan të pandehur dhe për këtë provokuan një mbledhje speciale në ambientet e këshillit popullor të lagjet Goricë, me prezencën e të deleguarit të partisë të rethit, dy përfaqësues të degës punëve të brendshme dhe plotfuqishmi i rajonit dhe lagjes së Goricës. Ishte dhe kryetari i Frontit Demokratik, personat që u sillën për gjykuar ishin Petraj Thanasi dhe Zoti Mikela Oqo. Mbas shumë presionesh të tipit komunist, e quajtën veprimin ton të antiligjor dhe armiqësor ndaj shtetit socialist. A patët frikë, a patë një presion nga kjo mbledhje, a patë ndoshta ndonjë një tërheqje At Petro mbas kësaj ndodhje që ndodhi? Po në atë kohë ishe bëtë fjarë për vitet, muajnë të torë në ndorë të vitit 1990. Çdo gjë kishe marrë një rrugë pa kthim. Në Europë po ndodhin ndryshime të mëdha historike, duke filluar nga rrëzimi diktatorit të komunistë të Rumanisë, Çausheskut, e deri tek rënja e Murit të Berlinit. Pjesë e këtyre ndryshimeve u bë edhe në dyën. Pjesëmarrje masive e djemve, vajzave, grave, nënave dhe baballarëve bënë të mundur pastrimin e kishës dhe prurjen në identitet të të vetmes kishë në qytetin tonë Beratit. U përballëm me shumë sfida dhe vështirësi të panjohura për ne. Gjithë këtë punë u bën në një kohë rekord brenda muajit nëntor të vitit 1990.
Fillimisht përpjekja e parë jona ishte krijimi I një këshilli drejtues për organizimin e mëtejshëm të administrimit të punimeve, të ardhurave dhe shpenzimeve në vazhdimësi. Në fillim të muajit dhjetor 1990 u formua këshilli I parë kishtar miks me besimtar të devotshëm nga qyteti Beratit, këshilli përbër për 17 vetësh. Dhe konkretisht emrat janë këta. Ilija Angeliu, kryetar I këshillit. Petraq Thanasi, sekretar I këshillit. Mikela Oqo, Petraq Simsia, sot klerik. Vlashimile, Palushpushi, Mangjel Shapi, Mangjel Qana, Robert Riko, Lili Avrami, Lili Karabina, Fori Karaj, Zoi Samarxhiu, Petrit Bojaxhiu, Piero Angeliu, Gjoqi Naqo, Evangeli Bojaxhiu. Vendimi parë I këtij këshilli ishte hapja zyrtarisht e kishës Shën Spiridonit në lagjen Goricë. Me datën 12 dhjetor 1990, këshilli zgjodhi për kryetar të ndjerin zotin Ilija Angeliu dhe sekretar zotin Petraq Thanasi. U largohën nga kjo post në majtë vitit 1991 në Greqi I zgjedhur po nga kjo këshill si kandidat për studime teologjike në Kosovë. Diçka nga ato ditë të rihapjes së kishës, ndoshta në një rrëfimi, në një emocionit të veçantë, gjëra do më thënë që juve përjetuat ose edhe të afërmi tuaj dhe miqë tuaj në këto ditë? Sigurisht, ishë emocion të papërshkruar. U rihap kisha e parë ortodoksë në Shqipëri, ora 6 e mëngjesit, gjithë këshilli u rishtua në mes të kishës dhe në tingujt e kamanave e të përlotur kënduam disa erë për lëshorën e Shën Spiridonit. Detaj shumë rëndësishëm. Marsor 7, grupe masive qytetarësh, të të gjitha besimeve të gëzuar dhe me lotë në sy, uronim njëri tjetrin për qafonim në fjalit erdhi ora e Zotit, Zotin Nure Braktisi. Vizitat vazhduan deri në mbarëmje vonë. Duhet të shtoj se në çdo 30 minuta disa nga antarët e këshillit thoshim zë të lartë për para ikonostasit lutjen zotërore aty që në qiej. Por se në mungon dhe kleriku, bariu. Kjo ishte pikërisht ajo që doja të diskutonim së bashku dhe të më të na tregonit atë Petro, sepse dim që kisha funksionon në radh parë me anë të lutjes, me anë të shërbesave, të mistereve. Cilat ishte ato nevojat e para dhe si u plotësua nevojat për një liturgji hyjnore? Dhimja jonë, dhimja e gjithë popullit besimtar ishte mungesa e klerikut. Populli ishte jetur për të kryer misteret e shenjta, si kungimin, paktimet, kurorëzimet dhe shumë me shumë shërbesa të munguara. I vetëm klerik I mbetur nga kaluara ishte Djakovi Angelizotë. E propozuam që të merrte drejtimin e kishës si bari dhe klerik. Pranoi me shumë hezitim për arsye kanonike, pasi nuk e kishte gradën e priftit. Besimtarë vendosën një zëri që Djakovi Angelizotë të kryente të gjitha misteret e shenjta përfshi këtu dhe kryerjen e liturgjisë hyjnore. Improvizuam si ikonostas një perde blu, të cilën e qepi me shumë dashuri dhe profesionalizëm zonja Evangeli Bojaxhiu. U qepë rroba stoli për priftin nga rroba qepsi dhe psalti soti soteraj tapia. Ndërkaq pra, me sa duket u organizuan të gjithë për të bërë gati rrobat e klerikut, por dim që duheshin dhe enët e shenjta. Kthimi I orëndive të shenjta ishte një aksion e besimtarëve të cilët e morën para mbytyes kishave dhe I ruajtën me shumë fanatizëm në pashtëpitë të tyre. U kthyen potiri, disku, vulesat e shenjta, kryqi I trapezës së shenjtë origjinali I kësaj kishe. U gjithë I shenjtë, aposhtë dhe gjithë librat e shërbesave të shenjta. Pa, si sa shme lartë të ruajtura, me shumë kujdesë nga besimtarë brillant ortodoksë. Të gjitha këto, u mbajtën të fshehura dhe për mure
e të mbyllura hermetikisht. Konkretisht, besimtar Ilija Koçi, Dhetit Kushi, Gjorgji Naço, Palushpushi dhe të tjerë, thjesht i kërkoi nga mospërmendja emrave nga edhe nga arresta. Zoti Ilija Koçi mbajti për shumë më shumë se 30 vjet lipsan në shën Nikodhimit Beratit, të morosur brenda mureve të shtëpisë. U krijua me shumë kujdes dhe përkushtim edhe kori i vajzave të drejtuara me mjeshtëri nga muzikanti Zoti Vlashi Mile, ku kënduan këngët tradicionale të këshindeve të qytetit Beratit. Juve na thatë pak më parë që ka pasur sartës që nga koha para se të mbylleshin kishat dhe të tjerë që u afruan të rinj, por si u sigurua kjo nevojë e psartësve në këto periudhë të parë të hapjes së kishave në Berat? Nuk ishte një problem shumë i madh i psartësve në qytetin e Beratit, sipothuajse të gjithë besimtarë këndonin. I kishin në gen psaltirin. Psartësit e parë ishin zoti Menella Ajçimi, familje klerikësh, psartës i majt, melodioz, virtuoz, me një zë të bukur dhe unik, së bashku me zotin Soteraj Tapia. Psartësi djathtë ishte zoti Ilija Koçi, i mbështetur nga Lili Ceca dhe Vasil Kushi, të papërsëritshëm në interpretimin e apostullit të ditës dhe hymnit kirubik. Zoti Kosta Bumli dhe Mondi Filipi i biri psartësi të parë Filip Filipit, psartësi kohës para mbyllës të kishave, Petraj Thanasi, Petraj Simsia dhe Vlashi Mile. Dihet atë Petro që në këto vite, pra 90-91, pati një rigjallërim, një riorganizim, po thajse të gjithë thenorive dhe dioqezave të kishës son ortodokse. Jo vetëm në Berat, në Korçë, në Durrës, në Tiranë, në Vlorë, në Thirrë, kudo, edhe në përfshatra, pa dashur t'i përmendim gjithë sepse janë të shumtë dhe mund të harrojmë, por a ka patur ndërkohë lidhje midis jush dhe kishave të tjera jashtë Beratit, jashtë qytetit të Beratit? Është një pikë që kam prekur dhe e kam quajtur organizimi kishës ortodokse në Shqipëri. Takimi i parë u bë në Berat, në kishën Shën Spiridonit, nga grupi nispëtar Kryq i Nderuar i qytetit të Korçës. Qëllimi parasor i këtij takimi ishte për të patur një kishë ortodokse të bashkuar. Po në këtë takim edhe më vonë në Korçë zgjodhëm detyrën e parë. Në muajin mars të vitit 1991 u bë një takim në Korçë e përfaqësuar të qyteteve Berat, Durrës, Pogadec, Tiranë dhe më vonë me përfaqësuar të qyteteve Vlorë, Thirrë dhe Lushnjë. Nga këto takime u zgjodh një këshill i përgjithshëm miks me sekretar të përgjithshëm zoti Evangjel Çapi, Beratas. Si kryetar të këtij këshilli ishin klerikët e Korçës, at Kristo Raci, at Kosta Kotnani, i ati at Ilija Kotnanit, at Kozma Qirio dhe djak Evangjel Zodze. Takimet u përsëriten disa herë në Berat, Korçë dhe Tiranë. Tema kryesore në këto takime ishte të kërkoj një episkop për të drejtuar kishën ortodokse martire të Shqipërisë. Parësor ishte dhe shkollimi i studentëve të parë për klerikë të rinjë. Bas shumë përpjekjesh në diasporë dhe në kontakte me patriarkanën mëmë në Konstantinopoj, edhi lajmi i shumë pritur, ku patriarkana e Konstantinopojës caktoi si klerik eksark i mëzot Anastasin, në atë kohë misionar në Afrikë. Gjithashtu, këshilli i përgjithshëm zgjodhi një kontingjent kandidatësh për të kryer seminarin për klerik në Kosovë. Ikja e këtij grupi u bën në maj të vitit 1991. Kandidat për mitropolinë e Beratit ishin zoti Petraj Thanasi, sot klerik Tungavaj, zoti Petraj Simsia, sot klerik në Berat, zoti Vlashi Mile, zoti Mondi Filipi. Mësimet e para i morëm pranë mitropolisë së Kosturit nga profesor klerik dhe akademik teolog të kishës ortodokse greke. Tre kandidatët e mësim për përmendur për arsye familjare ndërprenë mësimet dhe u kthyen në Shqipëri.
Unë vazhdova seminarin deri në sa kërpiskopja në Sas në ktheu në Shqipëri për një organizim të ri. Pra, pavarësisht këtyre përpjekjeve atë Petro të këshillit të kleriko laik të formuar atëre në një periudhë emergjence, si thuash, për riorganizimin e kishës, ku këtu ishte pa mundur të përgatitishin kuadro kishtar, pra flasim këtu për klerik, për psaltës, për kuadro dhe të tjerë teolog. Ardhja e kryepiskopit, me sa duket, si thuash, anulloi atë arsimimin e klerikëve tan jashtë shtetit dhe një nga detyrat dhe prioritetet kryesore të kryepiskopit Anastas për ringritjen e kishës, flasim nga ana institucionale dhe administrative, ishte pikërisht edhe përgatitja e klerikëve dhe kuadrove kishtar pikërisht në vendin tonë. Të arsimoheshin brenda Shqipërisë, në gjuhën shqipe, dhe ju pak më parë përmendët kryepiskopin Anastas si eksark, cilat kanë qenë kontaktet e para, qofsh në rafshin personal, apo dhe me qytetin e Beratit, me besimtarët në të qytet? Po është drejt e kam preku këtë pikë, pandave zohë këtë metodi, ma e shënimit e lezoj me kujdes, se të janë një dokument historik, nuk janë thjesht amëndësira. Në këtë ko, nërsa vazhdoja të merja leksionet në seminarën e Kosurit, një delegacion mix i kishë ortodokse të Shqipërisë bëri takimin e parë në Athinë me kryepiskopin Anastas në rezidencën e tij. Pjesë e të cilit isha dhe unë si përfaqësues i klerikëve të rinj. Atje pra në Athinë, pas shumë ditë takimesh me kryepiskopin, me tema të ndryshme, u hodhën themelet e para për ringritjen dhe organizimin e kishës martire të Shqipërisë. Ishte një bekim i madh për ortodoksët e vuajtur të përsekutuar e të të flitur të vendit tonë. Më datën 16 korik të vitit 1991, pritëm në aeroportin e Rinasit për të lutërinë e ti eksark Anastasin. Përshësi të mëdha e prisin kryepiskopin. Një luftë betejë pa fund, prioritet i ti ishte kthimi i pronave, manastireve, kishave, të sekuestruara nga regjimi totalitar komunist. Çdo gjë e shkatëruar, disa manastire ishin kthyer në gazerma ushtarake. Shumë kisha të vjetra antike dhe me shumë vlera ishin kthyer në depo magazina pleu. Çdo gjë ndryshoi në një kohë rekord. Fal aftësive dhe lakshtamësisë të fornitorisë të tij Anastasit. Tashmë tani të gjitha dijen janë të preshme dhe evidente. Ju u rikthyet në Shqipëri dhe çfarë ndodhi më pas? Çfarë bët? Po, si u riorganizua kisha? Prioritet tash ishte riorganizimi i kishës në tërësi, po dhe riapja e shkollës teologjike, seminarit para teologjik. Më datën 2 shkurt të vitit 1992 u hap në Durrës seminari i parë teologjik në kampin e punëtorëve, një objekt që u mor me qira, dhe këtu do të përgatiteshin klerikët e parë. Me datën 24/11/1991, me bekimin e kryepiskopit u dorëzova djak në kishën Shprofet Elias në Korçë. Dhe unë vazhdova seminarin i veshur klerik djak. Me datën 10/5 dhe vitin 1992 u dorëzova në Prift në kishën Shëngjegjit në Durrës, ku po atë dit u emërova Prift i qytetit të Durrësit deri në vitin 1997, ku po me bekimin e ti drejtova kishën qytetit Kavajës, ku vazhdoj edhe sot të punoj. Me qënë se ju keni qenë një nga klerikët e parë, në mos gaboj i dyti i veshur mbas atë Jani Trebickës, kleriku të parë, të dorëzuar nga dora e kryepiskopit Anastas. Pra, si klerik i vjetër, që nga 30 vjet klerik, David Perëndis dhe përgëzime, ju urojmë me këtë rast, vite të bekuara. Çfarë mund na tregoni pikërisht në ato momentet para të rigjallërimit të kishës sonë, ku nuk munguan sigurisht edhe nga klerikët e parë si puna juaj, edhe misteret e kishës, në mënyrë të veçantë misteri i pagëzimit. Mbaj mend atë Petro dhe këtu të më lejojnë dëgjuesit, dua të tregoj diçka personale. Ju mbaj mend në vitin 1993 në prill kur erdhët në kishën e ungjëllëzimit, akoma
e pa rregulluar tërësisht, por gjithsesi ishte një misteri bukur pagëzimi ku ishim rreth 12 veta fëmijë të vegjël në moshën 12, 13, 14 vjeçare, ju mbaj mend atëre, por nuk ka qenë vetëm ky mister, kanë qenë dhe shërbesa të tjera dhe misteri të tjera të pagëzimit që ju patët në mënyrë intensive në këtë periudhë. Çfarë mund na tregoni diçka personale nga kjo eksperiencë pune baritore? E, ishte, si stash më parë, që ishte një lëhetje nga besimtarët për të pagëzuar. Ka moshët e mitura dhe moshët e mëdha. Etje kishe dhe për kurorëzimet. Edhe ta kishim martuar në shtetë. Du të bënë misterin në kishën tonë. Kurorës. Ishin pagëzime masive. Kishe rase kishme 20 veta në ditës për të pagëzuar. Do mos në qytetin e Durrësit. Baza materiale mungonte. S'kishim kazan. Në privizuam një kazan të madh të ushtrisë, këto ato ushtrive të mëdhej, që bë pagëzimet aty. Më po pasaj gjetëm mundësit për të bërë kazan të mëdhej, të man ashtu, si që duhet, si që janë regullet e kishës. Pagëzimet janë bërë në shumë qytete, në fillim po në Durrës pati shumë fluks të mëdha dhe shumë besimtar dhe të vegjël, të rritur. Po në kohë me që ishin pak përshtrinj atëherë dhe edhe në një qytete të Tiranës, siç e tha dhe juve, bën pagëzime goxha aty, të ndihmuar dhe nga murgeshat e greke, më të Filethej, më të Regalini, mërtet motra të devotshme, në dha një ndihmë shumë të madhe. Dhe përshtrinjët të tëre, si Papa Marko, Papa Nikodhimi, patër teologu, arkitekti, patën shumë ndihmë të madhe për tyre. Më vonë pas atë Justini, që dha një ndihmë shumë të çmuar në kishën tonë, dhe mos në drejtimin e klerikve dhe drejtimin e liturgjikal. Dhe në qytetin e Beratit, bëm shumë pagëzime në atë kohë. Dhe qytetin e Fjedit, isha njështë dhe mi atje, shumë pagëzime. Me pak fjalë, kam një numër, goxha rekord, mbi 2000 të pagëzuar nga dora ime. Për mua shumë një krenari dhe një kohësisht dhe një lumturi e madhe për mua. Si prift të thënd, kam një lloj kontingenti të pagëzuarish një numër shumë vërtet shumë të madhë. Lavdi Perëndis. Lavdi Perëndis. Atë Petro, ne ju falenderojmë për këto kujtime që ndatë me ne dhe për përgatitjen tuaj serioze. Shumë falenderoj. Dhe që ndatë me dëgjuesit e radios Gjallja dhe shikuesit në rrjetet sociale, ato kujtime që ju e keni dokumentuar tashmë dhe që në fakt përbën dhe një vlerë patjetër historike, ja është një dëshmi më shumë e faktuar me emra personash, me data, ashtu si që na për sot. Falenderoj shumë Aleksander Bekimet Perëndis. Falenderoj shumë për prezencën tënde dhe për të intervistë që morë. Por se ka shumë për të folur në kishën tonë. Në të 30 vjetë kemi patur shumë edhe rani edhe ngritje shush dhe jeta, shumë jeta. Pikërisht edhe ky është vizioni dhe misioni i radios Ngjallja të Petro, që të jemi të përfshim të gjithë njerëzit që mund të flasin diçka, të sillin nga kujtimet e tyre, apo të japin dhe opinione kishtare rreth ringritjes së kishës sonë, historisë së saj. Lavdi Perëndis për gjithçka, lavdi Perëndis, arritëm deri këtu ku jemi sot, gjithmonë në ndërtimin lakpamës dhe të urtë dhe të mençur të këmbëshkopit dhe në asas. Ne jemi prodhimi ti, jemi pjesë ti, jemi bashkë me të. Perëndia japi jetë gjatë, sa më shumë dritë dhe më shumë vite të jetë pranë neshë në kishën tonë. Kemi nevojë për atë, akoma. Faleminderit. Faleminderit juve.